Një grabiti armantosur ka ndodhur në një këmbimore këtë paradite në lagjen Top Hane në Prishtin. Rastin për klenën Gosova.tv ka konfirmuar zëdënsje si e policizë Kosovës për rajonin e Prishtinës Flora Ameti. Ameti theksoj se në nënkërcenimin e armës është grabitur një shumë e parave. Si pasaj, një gjare ka ndodhur rrëth orës dhjetë, ajo theksoj se policia në koordinim me prokurorin, ka ndërprer, ka ndërmartë gjitha veprimet e nevojshme, policore me qëllim të zbardhës rrëthanave të rasit, klenkusoha më sonë se grabicit kishin mbyllur stafin në banjo dhe më pas kanë marë rrëth 50.000 euro dhe janë lërguar.